Kur shikojmë që ka politikanë shqiptarë në Zvicër, ne kemi dëshirë me marrë intervistë. Shikoni pak se ko kemi marrë intervistë në mes Cyriut, spontan, me pyt pak për jetën e tij politike në Maqedoninë Veriore. Sot kam kënaqësinë një jo vetëm si politikan, por një si advetar, si një shqiptar i mirë, që kam një respekt, pavarësisht se nuk e njof, por e kam ndjekur në për intervistat e ti që më duket shumë advetar dhe shumë shqiptar. Ajo është zotëri Ziadin Sela, kryetari i Aliancës Shqiptare, i cili ndodhet në Zvicër dhe tashin në këtë moment më duket, në qoftë se e kthe kamerën, është duke pirë një kafe këtu në sheshin e Cyrit, në ku jemi këtu tek sheshi Park House, Park Opera, këtu përpara operës në Cyri. Hajde me mua të takojmë pak Ziadin Selen, ta marrim intervistë, ta pyesim pak a shumë për politikën në trevat shqiptare, për shqiptarinë edhe për ardhmërinë, për ardhmërinë e shqiptarëve në trevat tona andaj. Është duke pirë kafe, na duhet t'i pengojmë pak, vazhdojmë. Zotëri Sela, përshëndetje. Si je? Si ja kalon? Mirë, faleminderit. Nën kryetari i Partisë Aleancë Shqiptare, mirë që u gjej, mirë se keni ardhur në Zvicër. Të ulemi apo të çohemi? Po tash, si ta keni menduar? Ç'është ke dëshirë ti? Ajo më mirë më ula më çu. Heci. Heci. Unë i dashur kom dëshirë të mora veshje në Zvicër. Për pavarësisht e figurës politike, të respektoj si një advetar, si një shqiptar dhe këm pas dëshirë me qenë pjesë e misionit tim. Duke të kërku falje për pengesën, gjej 5 minuta televizin pak të zhvillojmë intervistë të shkurtër, sepse kemi pyetje për ty. Me kënaqësi. Faleminderit shumë. Vazhdojmë tej për para. Jemi me zotëri Ziadin Selen në mes Cyriut, në mes Cyriut. Kënaqësi që u takuam edhe pse kam pas dëshirë me të pas në emision në studio, mirë po ka lezetin e vetë dhe dalura. Më spontanisht, më bukur. Më spontanisht dhe më bukur, bravo. Atëherë, kam një pyetje e cila drejtohet në këtë mënyrë. Si është organizuar politika e partive shqiptare në Maqedoni, ose shqiptarët me njëri tjetrin? A je i kënaqur? Si i knaqur, a jemi, a duhet me qenë në krenar dhe të knaqur, apo jo? Shumë pytje, një është kjo. Unë duhet t'jem i realit, realisht. Absolutisht. Unë personalisht jam i knaqur. Si i knaqur? Shkak se politika shqiptare atje me përpasoj gjithë shqiptarës duhet t'jem i knaqur, me vetë faktin se si është organizuar politika shqiptare atje. Kalojmë një tranzicion politik, cili e ka karakterizuar këtë periudhë paktën nga 2015-14 deri tani. Në zgjedhjet e 2016-s u thellua ky tranzicion politik që pati për rezultat shumë parti politike shqiptare të përfaqësuara në parlament, po për rezultat me pak fuqi politike. Pak fuqi politike. Sepse shumë parti dhe gjithë secila e ndarë në 2-3 mandate, kjo nuk e maksimalizon votën shqiptare dhe nga ana tjetër nuk e maksimalizon nevojën e shqiptarit në Maqedoni. Bukur shumë. Tani presim dhe jemi para një procesi zgjedhor dhe pres pritjet e mia janë që ky tranzicion politik të jepet fund. Të jepet fund, do jepet fund? Dhe po, patjetër. Do të jepet fund që po, ne kemi bërë një koalicion. Koalicioni po Aleanca Shqiptare në koalicion me Alternativën. Me Alternativën, po. Kam dëgjuar, më të thonë drejtën, të jem realist, nuk jam shumë i dhonë mas politikës, jam i dhonë mas figurave politike, më tepër se sa politikës brendshme partijake, por kam dëgjuar një partia Besa, më duket është ndarë dy pjesë dhe më duhet njëra... Rezultati kësaj lindja alternativa, ishte pjesë e Besës. Rezultati kësaj lindja alternativa. E qëfar mendimi ke për koalicionin Besa me BSDM? Shmendim kam. E para punës që në njëmë kërëtar partije i Aleancës për Shqiptarët. Po. Ajo që unë vlerësoj dhe respektoj është autonomin politike të çdo kryetari partije. Në qovë se unë do pytësha a javlen bëhen koalicionit të tila, në këtë situatë kur diskriminimi i bazuar etnikisht është shumë i thellë në çdo sferë të shoqërisë, unë mendoj që nuk na duan koalicionet e tilla. Nuk na duan. Opsionet partitë politike maqedonase janë të interesuara
që njerët po gjithmonë mos ekzistojnë parti me prefiks etnik në Maqedoni. Por partit me prefiks etnik ekzistojnë për një të shkaqe që po marr shembull. Ekzistojnë partitë e gjelbërta sot apo? Pse ekzistojnë partitë e gjelbërta? Dhe kur lindën? Dhe kur u shfaqën në skenë? Në momentin që bota nisi të ketë probleme me ngrohjen globale dhe me problemet e ambientit jetësor, apo? Por edhe në Maqedoni, nuk mund pretendojnë bloku politik Maqedonës mos ketë parti me prefiks etnik, përsa kohë që aty ka probleme etnike. Përsa kohë që Maqedonia nuk organizohet si shtet, i cili ka një realitet multietnik, po them, është shoqëri multietnike, por realisht stabiliteti i shtetit varet nga dy shtylla kryesore, nga dy popujt kryesor atje, dhe këta janë shqiptarët dhe maqedonës. Dhe përsa kohë që edhe organizimi shtetëror nuk i përshtatet këtij lloj koncepti binacional, unë mendoj që problemet nuk janë të zgjidhura. Barabartësia nuk është arritur dhe nuk ka ardhur koha që të funksionojnë koalicionet të tilla, sepse këto koalicione ekziston rreziku që në një të ardhme shqiptarët të jenë vetëm fizikisht pjesë të partive maqedone dhe vetëm fizikisht të marrin pozicione publike, dhe ndërkohë që nuk do të mund të përmbushnin nevojat që kanë shqiptarët të tjerë. Dhe vlerësoj që është hapi gabuar. A prej që duhet shqiptarëve është bashkimi dhe koalicionimet ndër parti shqiptare për të maksimalizuar votën dhe për të bërë presion për të realizuar programet dhe platformat. Si ka mundësi që nuk funksionon mes shqiptarëve kjo politikë e shëndosh? Për të mirë e shqiptarëve, Tjana, që ka ndonë? A është interes personal, interes partijak, interes e... Qëfar kanë këte mes që nuk funksionon mirë të këshqiptarët, jo vetëm të këshqiptarët dhe Maqedonisë, por në përgjësi të këshqiptarët, nga qarë ndodhë dhe këne që së mundëm i mëra dhe akord të pakën Milan Mjan disa pikpamje politike ose private ose personale edhe me shikuan në tjetër pozitive për shqiptarët. A ke një përgjigje për këte, apo? Unë vlerësoj që nuk është gabim fakti që brënda për brënda një shoqërie ka mendime ndryshe. Vetëm tek mendimi ndryshe gjendet zgjidhja më e mirë. Zgjidhet gjithë bajë, a dhe po them pra, atë sa më thonë edhe unë. Tani zgjidhja nuk po gjendet ashtu siç duhet. Ne kemi specifika gjithsesi. Shqiptarët në Maqedoni janë në numër të mjaftueshëm në mënyrë që t'i lejojmë vetës që të kenë demokraci brenda tyre. Ne asesi politikisht nuk duhet ta kthejmë monizmin. Me një fjalë, në qoftë se ka vetëm një subjekt politik, a i cili i vuan pasoja do tjetë shqiptari i zakonshë. Me joshet që mund t'i ofroj sistemi atje, mund të vetëm të etablohen në pozicione dhe pastaj harrohet nevoja dhe të cilët i kanë qytetarët. Prandaj, kundërshtimet që kemi me njëri tjetrin, edhe politike, por edhe në çdo sferë shoqërore, stimulojnë konkurencën dhe konkurenca sjell zhvillime brenda për brenda një shoqërie. Por ju keni drejt një gjë. Për çështje të cilët janë me prioritet nacional dhe kombëtar, po. Ne duhet kemi bashkëpunime dhe ura bashkëpunimi ndërmjet aktorëve politik, por edhe në çdo sferë tjetër të shoqërisë. Bukur shumë. E pretendon që Alianca Shqiptare dali parti e parë apo jo? Dhe nëse jo ose nëse po, a do bëj koalicion me VMRO dhe DPMN? Do bësh koalicion me të dy parti apo jo? Nëse mirë. E para punës ne kemi hyrë për të fituar dhe do fitojmë. Do fitojmë. Lanca për shqiptare do fitojmë. Hajde, inshallah sukses apo jurë. Dhe me këtë do japim fund monizmit 18 vjeçar, sepse duhet të keni parasysh se ka 18 vite që vetëm një parti u dhëgjë atje. Kjo ka bërë që mos jepet llogaridhënie. Kjo ka bërë që mos zhvillohet konkurenca që duhet ta zhvillojë ndryshimi i pushteteve. Dhe kjo ka sjellë në një zgënjim që shfaqet në formën më të keqe të mundshme, status quo-ja zakonisht sjell zhgënjim dhe zhgënjimi pastaj bën që shqiptarët të shkojnë dhe të largohen në vendet perëndimore në Europë. Siç po ndodh, siç po ndodh dita ditës. Dhe unë në kuadër të takimeve që kam bashkëbisedim me shqiptarët, prandaj jam sot këtu, se kam bashkëbisedim me shqiptarët, se shqiptarët janë edhe këtu, definitivisht. Janë edhe në Gjermani, edhe në Austri dhe në gjithë vendet e Bashkimit Evropian. E tani, për pyetjen hipotetike që më bët, se me këtë do të kisha bërë koalicion, po,
me vëmëron apo me LSDM-n, unë kam njërin përgjigje konstante çdo herë. 12 prill ne kemi zgjedhur. Po. Në momentin që ne do të marrim legitimitetin dhe shumicën e shqiptarëve. Unë si jam Zjadin Sela. Unë jam premtimi që do keni votuar ju. Unë do të jem programi që do të kenë votuar me vot votuesit ditën e zgjedhjeve. Dhe koalicion do të bëhet me ato që pranojnë programin e, që e kanë votuar me vot shqiptarët më 12 prill. Bravo, bukur shumë. Fitoi Zjadin Sela. Urime. Çfarë premton Zjadin Sela? Po e supozojmë. Çfarë premton Zjadin Sela për shqiptarët konkretisht? Në Maqedoninë. Diçka që ta bindim shqiptarin me votu paketën tuaj për shembull, sepse premtimi mirë dhe i mbajtur të bën me votu. E kështu që a ka diçka në politikën e Aleancës Shqiptare që me bind Altinin edhe Betimin edhe Beratin që të votojmë për shembull partinë tuaj. Natyrisht ka është një program i tërë i cili përfshin çdo sferë, çdo fushë të cilën e rregullon politika dhe kjo është çdo fushë. Është ekonomia, është arsimi, është administrata, është reforma në gjyqësi, të cilët aq shumë pritën dhe që nuk kanë ndodhur, po mbi të gjitha është vëmendja, shqiptarët me votën e tyre do të mjapin mundësinë që vëmendja e faktorit ndërkombëtar të jetë orientuar tek Aleanca për Shqiptarët dhe Zjadin Sela. Në mënyrë që të ndikojmë që këtë sistem të mbrapsht që ka ideuar të drejtë të përkohshme për shqiptarët, që zhvillon politika maqedonase për bërçmos që shqiptarët një ditë shpërngulen, çdo ditë të jenë më pak në numër dhe përpasoj të krijohet ai shteti i tyre, një nacional maqedonati. Po. Prandaj ne na duhet vëmendja e ndërkombëtarëve që të flasim me emën të legitimitetit të gjithë shqiptarëve që gradualisht Maqedoninë ta shndrojmë në një tip shteti binacional dhe bilingual. Bukur shumë. Po. Vetëm këtë formë do të arrihet barazia. Ne mund të flasim për çdo fushë tjetër të cilën e përmendëm. Dhe ky barazi gjuhësore dhe nacionale, natyrisht që duhet të ndërtojmë mekanizmat brenda përbrenda shtetit, që është demokracia e mirëfillt konsensuale. Në formë të parlamentit dy dhomësh, ku njëre për gjithmonë do të jepet fund majorizimit ose mbi votimit që u bëhet shqiptarëve në Maqedoninë. Kjo dhomë përfaqësuesve do të kishte numër të barabartë deputetë shqiptarë dhe maqedon dhe ku vendimet do të sillen me konsensus. Apo që është hyrje ke organizimi kryesor i shtetit. Nëse flasim për veprimtari të ndryshme, mendoj që si për arsimin për shembull. Mendoj që sistemi dual i arsimit që ka Zvicra do duhet sa më shpejt të implementohet në Maqedoni. Ka kapacitet dhe ka forma se si bëhet. Ne goxha jemi të fokusuar në drejtimet profesionale. Seleksionimi i nxënësve nga klasa e 9 kur mbarohet shkolla e fillore me një provim. Dhe për atëherë të seleksionohen se kush do të vazhdojë në universitet dhe kush do të përfundojë edukimin vetëm me shkollimin profesional dhe nga 5 ditë që shkohet nga e hëna deri të premtën në shkollë, 4 ditë minimumi të duhet të kenë në praktikë. Të ndarë në bizneset lokale dhe efekti i shpejt i këtyre politikave do tjetë plotësimi i nevojave të tregut të punës atje që po ngel shpras si pasoj e migrimit, por nga ana tjetër efekt shumë i shpejt sepse për ditët që do punojnë këto nxënës duhet paguën për këtyre bizneseve, është edhe një rrob shtes familjes në Maqedoni që e ka shumë nevojshme duke pas parasysh që niveli i varfrisë është shumë i madh. Kemi edhe politika sa i përket edhe ekonomisë. Decentralizimi i pushtetit është një ndër objektivat tona si Aleancë për Shqiptarët. Resurset natyrore të cilët janë në shtet, as pak nuk shfrytëzohen nga pushteti lokal. Dhe kjo bën që pushteti lokal të dështojë radhazi pas çdo cikli zgjedhor që i bën kur janë zgjedhjet lokale. Duam të rrisim nivelin e kthimit të TVSH-s pushtetit lokal, që do të jetë diku prafërsisht deri 30%, tani kthehet vetëm 4%. Apo, nga ana tjetër, menaxhimi me resurset natyrore nënkupton që hidrocentralet dhe resurset tjera natyrore të cilat janë në për të shpërndara në pushtet lokal, një pjesë madhe të fitimit të këtyre ndërmarrjeve do duhet
ti ngelin pushtetit lokal. Në mënyrë që nesër të ketë mjete që ta që të jetë një pushtet lokal funksional. Po unë besoj që po bën këto ti fitove. Jo, duhet fitojnë një që të bëhë. Unë nga trova, duhet fitojnë që të bëhë. Përgjigje, a di që të thosh ti është politika në vla. Përgjigje në kejnë ma e gjuhës. Kalojnë pak të kë politika në Shqipëri. Kritikat ndaj Edi Ramës, si tradhtar ose si ku di unë ndaj disa politikanëve, ose ndaj një pjesët popullatës shqiptare, a janë të duhur, apo janë përqarje, apo duhet, apo s'duhet me i bo këto lëj kritikash, edhe këto lëj abuzimesh, ose janë të merituara, si pas mëndimit tonë? Lin, ne fatkesish për i përserisim gabimet të kaluarës. Një vazhdimisht temi që historia është shkruar nga ato të si, përgjësi historia është shkruar nga fitimtarët, apo jo? Absolutisht. Dhe ne fatkesish brezi im, edhe jo t'i besoj, edhe sot e kësaj dite, akoma nuk kemi një vlerësim të qartë për figurat historike tonë. Një pjesë e madhe e tyre po, pa diskutueshëm. Po ka edhe një pjesë tjetër ku ka debate sot e kësaj dite. Me këtë do të them që vulën tradhti ose hero ta vendon historia. Historia, po. Dhe kur flasim për historinë, ne s'flasim dot sot. Absolutisht, jo, vërtetë. Më tepër para pëlqej të flas për politika të drejta dhe të gabuara. Dhe nuk para pëlqej që të vendoj titulli, sepse në fund fundit kush jam unë që t'i vendoj titullin. Bukur. Atëherë mendimin tënd për këtë titull që po vendosen prej tash? Për ndonjë projekt po, konkret? Po mendoj. Pra, si duket ty kjo? Flasim konkretisht, mini Schengeni, është tradhti vllai dashur, apo duhet funksionojë, s'duhet funksionojë, pra fitoj Zia Dinsela në Maqedoni, do jetë pjesëmarrës në mbledhin tjetër, s'do jetë, do bëhet mini Schengeni, do jetë Maqedonia pjesë, apo s'do jetë, e kështu me radhë. Prandaj thash, për një politikë mbledhje. Okej, konkretisht. Jo tash, po e kam thënë disa herë. Për mu, mini Schengeni është politikë e gabuar. E gabuar. Prandaj s'do po them më mirë politikat drejta dhe të gabuara. Sepse iniciativat rajonale, çdo e kam thënë, për mua kanë kuptim kur objektivat strategjike të shteteve janë të njëjta. Po. Mini Schengeni pa Serbinë do të ishte shumë i pranuar për Zelin Sel. Pa Serbinë, sepse objektivat strategjike të Serbisë janë Rusia dhe Moskva. Ndërsa objektivat strategjike të shteteve tjera që përmenden në janë Evropa. Schengen janë NATO, ja? NATO dhe Evropa. Pa. Për pasoj, unë mendoj që është i gabuar dhe i nxituar në këtë fazë, aq më tepër që të gjithë këto iniciativa rrugën nëpërmjet cilës duhet të kalojnë është Prishtina dhe Kosova. Jo Tirana ose Shkup. Para kusht që këto iniciativa të vendohen në tryezë është e para njohja e pavarësisë Kosovës. Me këta, nënkuptoj jo vetëm njohjen, por edhe faljen publike, dënimin e gjenocidit të bërë nga shqiptarëve, dëm shpërblimin dhe gjithë shka që duhet të bërë shteti sërb, dhe a përgjithsi... A beson që të bëjë, beson je optimist që do kërkohet faljen do njerë nga Serbia, ose do bëhet e gjithë atjil? Ma merë mëndja me Vučićin presidenti Serbis, jo, sepse unë nuk kam parasysh faktin që Vučići ka qenë minister lufte. Në kohë lufte, pa. Apo i qeverisë së Slobodan Miloševićit të së kohë, apo, në luftën e Kosovës. Dhe unë shoh asnjë logjikë që në qofë se ky mini Schengen do të ketë, ja po marim një segment tjetër, ekonomik. Në qofë se mini Schengeni ka për qëllime dhe zhvillimin ekonomik dhe stimulimin e tregtisë së lirë gjithçka, atëherë përfituesi më i madh fitimin e Schengenit është Serbia. Industrinë ushqimore që e ka Serbia nuk e ka asnjë vend tjetër në rajon. Absolutisht. Tani, ne gabimisht i bëjmë matematikat që Shqipëria e ka turizmin. Por çfarë do të shërbejë turizëm kur edhe turisti serb që do të vijë në Bregdetin shqiptar do të konsumoj ushqimet e Serbisë që vijnë prej atij. Me fjalë tjera, për sa kohë që nuk ka përfunduar procesi i pajtimit dhe njohjes së pavarësisë së Kosovës, nuk është e mendshme me bët fort me para dhe me pushtet dhe me fuqi hasme. Okay, kjo është mendimi. Jo, mendimi, kjo është një mendim që më mbonë për vete, në fakt, në këto momente, kështu që
E kam menduar dhe unë që në Ballkan nuk kemi ne mundësi me bëu tregti përderisa nuk prodhojmë, nuk mbjellim tokat edhe nuk nuk kemi asnjë gjë interesi. S'kemi gjë për të shit, vetëm për të blerë. 7 milion konsumues dhe jo. Absolutisht, absolutisht. Mendimet për diasporën, jemi fuqi e madhe, jemi peshë e madhe për atdheun, për viset shqiptare, jemi të bashkuar si diasporë, jemi të organizuar apo jemi edhe ne të coptuar siç është politika ndaj tane. Apo tani politika, aktorët politik, vigji janë refleksion i bazës për kuvin. Realisht, apo. Diaspora përballet, po shohun me të njëjtat probleme në aspekt të organizimit që përballet edhe organizime të tjera që i kemi në vendlidhje. Nuk flas vetëm për diasporën zvicër, këtu ka një organizim të shqiptarëve, por përgjithsi diaspora ka nevojë për një organizim më të mirëfill. Unë nuk do ta quaja organizim faktin që çdo fshat origjine ka arritur që të bëj klub dhe shoqat këtu. Dhe për, kjo s'ka asgjë të keqe, por për sa kohë që gjithë këto klube, shoqatash me emra vendbanimësh prej atje, nuk organizohen dhe nuk delegojnë së bashku përfaqësuesit e vet në një organizim më të lartë që do të bënte bashkë gjithë diasporën shqiptare, vetëm mos quhet diasporë Strugës e Kosovës, ku duhet e Gjakovës ose e Prishtinës, po të ketë një diasporë shqiptare dhe që të ketë një organizim së bashku dhe të bashkuar. Gjithë, jo vetëm për Evropën, por edhe Amerikën dhe gjithandaj. Tani, si e shoh unë diasporën? Pa diasporën, nuk ka kuptim edhe organizimi dhe programi dhe oferta jonë politika atje. Ne na duhet të hapim vend e punë. Ne na duhet të krijojmë kushte jetese në mënyrë që të kthejmë shqiptarin që ka ikë. Kapacitetet financiare për ta bërë një gjë të tillë i ka diaspora. Dhe gjithçka që duhet bëj politika, që ne jemi të interesuar që ta bëjmë, është të krijojmë lehtësira në investim. Në mënyrë që të hapim sa më tepër vende pune dhe të zhvillojmë jetën aty. Sot patriotizëm në Maqedoni është të mbash shqiptarin të jetoj aty. Në tokën e të parëve të tij. Dhe në drejtim të kësaj kemi të zhvilluar gjithë programin ton dhe ofertën ton politik. Bravo. Ato unë juroj suksese. Tashi në qovë si e më i mirë i fitofsh. Po po. A jo më i mirë? A jo më i mirë apo jo? Dëgjoj, unë jam modest nga natyra. Ora, a je më i miri politikan në Maqedoni apo jo? Në Maqedoni. A je më i miri politikan në Maqedoni që t'i them diasporës votojeni? Absolutisht më i miri. Je më i miri. Më i miri. Do i mbash të premtimet që i thoj. Patjetër. Votojeni Aleancën Shqiptare Zeadin Celën, sepse unë politikën e tij nuk e njoh si adhëtar, si shqiptar e njoh dhe më pëlqen shumë me këmbë për zemër. Prandaj pata dëshirën në fakt me bë një intervistë, me zhvillim intervistë me Zeadinin edhe jemi një diasporë e madhe gjithandaj ku ka shqiptar të Maqedonisë. Ta votojmë pse jo, sepse e meriton edhe është burr i mirë. Jepni një mesazh të lutem i dashur Zeadin Cela për gjithë shqiptarët që po na ndjekin edhe nuk janë pak siguroj, janë miliona shqiptarë që na ndjekin gjithë botën. Unë shfrytëzoj rastin që ti përshëndes të gjithë shqiptarë, kudo që jetojnë, vëmendjen më tepër në vendlindje, por mos e harroni Shqipërinë, dhe kur e them të Shqipërinë bashkë të gjithë, pa ndarë, kështu si janë ndarë sot. Të dua shumë, a? A, sa mirë e faktet fundit. E, shiko, kur mos e harroni Shqipërinë. Faleminderit shumë. Unë po e mbyll duke të urur suksese, të kesh shëndet edhe e respekt të gjitha të mirat. Po, edhe një fan si Joni na u bashku një votë për Zeadin Celën, kështu që e mbyllim duke të urur suksese në fushatën edhe në zgjedhjet elektorale që do i mbani. Shumë respekt për ty i dashur. Shihemi kur të fitosh të presim në studio. Patjetër. Me shumë dashuri. Ndoshta edhe këtu, pse jo. Edhe këtu përsëri, patjetër. Faleminderit. Rikthehemi në studio për t'ju thënë natën e mirë. Faleminderit i dashur Zeadin. Nadia mbyll emisionin. Thuaj mirëmbrëma ose natën e mirë. Çfarë kishe thonë? Natën e mirë. Natën e mirë të thonë. Dhe javën tjetër nga unë Nadia Sharifi dhe Mara Shpulaj. Natën e mirë. Kësë e kini? Natën e mirë.